Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Një prej shkollarëve modern më të njohur të religionit, Reza Aslan, thotë se religioni nuk mund të fajsohet për radikalizimin religjios. Sipas tij, qenit i dhunshëm ose paqësor lidhet drejt për drejt me botkuptimet dhe konstruktin e statusin social. Rrjedhimisht, të dhunshmin e derivojnë nga mesimet fetare, dhunë, paqësorët, paqen. Problemi janë njerëzit, jo religioni, thot ai. Megjithatë, sot shumica e akteve terroriste kryhen për dhe në emër të religionit. Madje në emër të religionit për pak kohë u krijuar një shteti islamik. Dhe kosovarët që ndihmuan këtë krim kriminal nuk ishin të pakët. Nuk e dim nëse kontingjenti i fundit i kthyer nga kjo luftë bën pjesë në këtë grup. Për ta diskutuar këtë çështje, sonte në studio kam të ftuar Ismail Tashollin, studius i shkencave filozofike. Ismail, mirë se erdhe. Prandaj Fehmije Gashi-Bytyqi Avokate e njeres prej grave të kthyera nga Siria, dhe vetëm t'ju jap lajmin e Fehmije se prokuria me kërkesën e saj për arrest shtëpiak, gjykata mori vendimin që e aprovoi kërkesën e prokurisë. Imri, Llugaliu, Imam në Burgun e Sigurise Larte, Studiues në Egjipt, pastaj diku në Azinë e Largët. Në Brunei. Dhe Skender, Perteshi, hulumtues në Qendrën Kosovare për studime të Sigurisë. Dhe para se të nisim bisedën me Mysafiret, gazetari Berisha ka bërë një intervistë, ose ka realizuar një intervistë me ministrin e drejtësisë, zotin Albelard Tahiri, 11 minuta. Njeriu i cili përse afërmi, për një kohë gjatë, më shumë se një vit, ka qenë në kontakt me 2 apo 3 shtete për t'i kthyer të gjithë kosovarët në Kosovë, ata cilët kanë shërbyer ose kanë qenë peng e shtetit islamik. Dhe gazetari Berisha është munduar që të nxjerrë pak a shumë një historik dhe një qendrim të ministrit të drejtësisë, pastaj kthehemi dhe ta komentojmë së bashku. Përshëndetje zoti Tahiri, faleminderit shumë që panuat jeni pjesë e kësaj interviste. Faleminderit për ju. Zoti Tahiri, të premten nga Siria janë kthyer 110 shtetas kosovar, mesin e cilëve 32 gra dhe 74 fëmijë. A mund na tregoni si dhe pse është organizuar kthimi i tyre në Kosovë? Në radhë parë, si qeveria e Republikës Kosovës, kemi për obligim që të përkujdesemi për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës kudo që ndodhen. Prandaj edhe në rastin fjalë ka qenë një angazhim disa mujor i institucioneve të Republikës së Kosovës, të cilën kanë pas një besim nga kryeministri i Republikës së Kosovës që t'i koordinoj në këtë proces, dhe mendoj që Republika e Kosovës ka marrë një hap jashtëzakonisht të rëndësishëm në radhë parë, pra që të përkujdesemi për qytetarët tanë, dhe ky fenomen duhet trajtohet në 2 forma. Dhe kemi rast, domethënë, e para është që çdo person i cili është i moshës madhore dhe i cili dyshohet që ka qenë pjesë në ndonjë organizate terroriste ose ka kryer krime në atë shtet, do të dalë para drejtësisë dhe do të fillojë procesi gjyqësor ndaj tyre. Dhe ndërsa në anën tjetër kemi të bëjmë me rehabilitimin e viktimave. Pjesë e madhe e tyre, siç e theksuat edhe ju, janë rreth 74 fëmijë që janë kthyer dhe këto janë viktima të cilët kanë qenë të manipuluar si viktimë, qoftë prindërit të tyre ose qoftë të kujdo qofshin. Prandaj ne kemi për obligim që këta fëmijë, të cilët vërtet janë traumatizuar dhe kanë përjetuar tmerre në kompe të cilat kanë qëndruar për një kohë gjatë, dhe duhet kemi obligim që t'i rehabilitojmë dhe t'i integrojmë në shoqërinë tonë si shoqëri kosovare. Anën tjetër, ajo që është shumë e rëndësishme është që nuk duhet lejojmë që qytetarët tanë të kthehen në kërcënim për demokracinë në botë. Pra ne nuk duhet lejojmë që qytetarët tanë, duhet i marrim gjitha masat që t'i parandalojmë që qytetarët tanë nesër të kthehen në kërcënim ose të kryejnë sulme të mundshme terroriste si pjesë e këtyre organizatave terroriste kudo qofshin, qoftë në botën perëndimore apo në vende tjera. Prandaj kemi për obligim si shtet, si qeveria e Republikës së Kosovës që të trajtojmë në çfarë do forme që në vitet, pra çështjen e këtyre shtetasve tanë që për një kohë gjatë kanë qëndruar në këto vatrat e luftës. Po zoti Tahiri, ju edhe më herët keni thënë që gratë kanë qenë viktima të mashtrimit.
Edhe është të pyesim se a jeni sigurt që gjithë atje kanë shku pa dëshirën e tyre dhe nga ju bëron kjo siguri? Jo, nuk tham që gjitha kanë shku pa dëshirën e tyre, kam theksuar që një pjesë e tyre kanë qenë manipuluara dhe tashmë për atë arsye kemi edhe proces hetimor ndaj e tërë kësaj çështje, pra dhe çdo kush që dyshohet që thjesht ka qenë pjesë e këtyre organizatave terroriste, qoftë ISIS-it apo tjerave që kanë vepruar, qofshin ato gra, qofshin ato burra, ata do dalin para drejtësisë. Ne nuk do ta amnestojmë askënd. Qeveria e Republikës Kosovës nuk e ka ndërmarrë këtë hap për me amnestu. Kriminal do dalin para drejtësisë, viktima duhet rehabilitohen. Kjo është qëndrimi jonë dhe kjo është forma të cilën ne do ta ndjekim dhe ky është diskursi që ne do ta ndjekim deri në fund pra. Deri me tani janë disa persona që ju është caktuar para burgimit, ato apritet që të ketë persona të jenë mesin e këtyre të cilët janë kthyer që mund me nënshtru këtij procesi? Unë nuk fillon të flas as në emër të prokurorisë as në emër të gjyqësorit. Prokuroria dhe gjyqësori janë duke bërë një punë jashtëzakonisht të mirë në këtë drejtim, së bashku edhe me policinë dhe me Agjencinë Kosovare të Inteligjencës, të cilët e kanë koordinuar, kemi punuar së bashku në koordinimin e tërë këtij procesi. Dhe është e pandershme për anës time sot nëse marrë rolin e prokurorit ose gjyqtarit dhe flas për procesin gjyqësor. Mendoj që policia dhe kanë arritur me siguri fakte të mjaftueshme për gjithë ata që dyshohet, qofshin burra, qofshin gratë që kanë qenë pjesë e këtyre organizatave terroriste. Mirë po mendoj që Republika e Kosovës ka dhënë një shembull jashtëzakonisht mirë për mbar botën. Du ta them një fakt që në numri luftëtarëve të huaj që kanë qenë në kuadër të Shtetit Islamik, të ashtu quajtur, pra Shtetit Islamik ka qenë rreth 42.000 deri sot, prej themelimit deri tani kanë qenë rreth 42.000. Mes në tyre ka pasur edhe qytetarë të Republikës Kosovës, të cilët kanë shkuar në vitin 2014-2015. Prandaj gjithë ata njerëz që ne arrim të nxjerrim para drejtësisë, duhet ta bëjmë një gjë të tillë dhe dënohen dhe të shkojë procesin bazë provave të cilët ka siguru policia dhe inteligjenca pra e Republikës së Kosovës. Ndërsa për këtë pjesën tjetër që si keni menduar që të bëhet resocializimi këtyre personave? Kemi informatë që në mesin e tyre ka dhe fëmijë të cilët janë kthyer po që nuk e kanë asnjërin prind këto. Po, realisht janë gjithsej 9 fëmijë të cilët janë pa asnjërin prind, janë fëmijë jetim, pra të babën edhe nanën që janë të vrarë në luftë. Dhe normalisht është shumë e rëndësishme, ne kemi programe, Qeveria e Republikës së Kosovës është një varg institucionesh të cilat janë të angazhuar në rehabilitimin dhe në integrimin e tyre në shoqëri. Ata në këtë periudhë kur ne po flasim, vetë se ju kanë dorëzuar familjarëve tyre të cilët kanë pas kërkesë realisht që ata në një periudhë caktuar të vinë në përkujdesin e tyre. Mirë po ne mbajmë kontaktin me këto familje, pra institucionet e Republikës së Kosovës mbajnë kontaktin me këto familje dhe jemi në përkujdese të vazhdueshme, të shohim se a janë duke u trajtuar mirë dhe në anën tjetër cilat do të jenë nevoja që këtyre fëmijë cilat janë nevojat e tyre, pra që shteti duhet t'i sigurojë pra për integrimin e tyre. Janë fëmijë në moshave shumë të reja dhe padyshim duhet një përkujdesje e madhe e familjarëve tyre të cilët rrethin e tyre që e kanë në Republikën e Kosovës, qoftë nga ana e babës, qoftë nga ana e nanës, mirë po, ne në asnjë rrethon nuk do t'i lëmë rastisë asgjë, pra kemi përpjekje dhe kemi një angazhim të vazhdueshëm që secili nga ata trajtohet, pra të rehabilitohet dhe të arrijnë të integrohet në shoqërinë tonë. Ndërsa zoti Tahiri, nga ato gra të cilat janë kthyer tashmë, cilat ndoshta nuk kanë ku të kthehen, nuk kanë ku të shkojnë, çka do të bëhet me to? Padyshim Shteti i Kosovës do të merr masa për gjithë ato dhe do t'ju sigurojë strehim gjithë atyre që ka nevojë, pra për në anën tjetër për çdo kënd që ka fakte, dëshmi, prova që janë sigurum nga policia e Kosovës, që kanë qenë pjesë e këtyre organizatave terroriste, do të procedohen me tutje dhe do dalin para drejtësisë. Zoti Tahiri, një nga të kthyeret është raportuar që i ka thënë avokatës saj që nëse i nuk ka qenë keq edhe që nuk është fort e gëzuar që është kthyer në Kosovë. Janë të kthyer gjithë ata me dëshira, pa ka persona që janë kthyer pa dëshirë. Jo, gjithë ata janë kthyer me dëshirë, dhe ju e dini që ka qenë një kërkesë shumë e madhe dhe familjarëve tyre këtu edhe atyre atje kanë kërkuar forma të ndryshme, rrugë që t'ikin nga ato kampe të mjerimit, sepse ato që kanë pa, domethënë që është dokumentuar me video dhe me fotografi që i kemi parë gjatë kësaj periudhe sa kemi se në çfarë kurse të tmerrshme kanë jetu, këta njerëz kanë vujtë edhe për bugën e gojës dhe këta kanë vujtë edhe për nevojat e tyre elementare, pra që duhen një njeriu gjatë ditës. Dhe vërtet kanë jetuar në kushte të tmerrshme në atë periudhë sa kanë qenë në këto kampe. Të gjithë këta njerëz që janë kthy me dëshirën dhe me kërkesën e tyre realisht, jo me kurfar
pra me vullnet në tyre. Po, zoti Tahiri, për këta që në kthy kanë qenë pjesë e një zone ku ka qenë luftë. Një pjesë e tyre mund të kenë qenë pjesë aktive e luftës, a mund të ketë ndonjë rrezik këtu në Kosovë nga këta të Për secilin person, institucionet e Republikës Kosovës e kanë një profil qartë. Kemi informacione për aktivitetet e tyre, për punët e tyre, dhe janë marrë gjitha masat. Unë nuk mendoj që kemi institucione mjaftuar mirë përgatitur që të menaxhojmë me gjitha me këtë situatë re dhe me këtë rrethon të re që është krijuar. Pra Republika Kosovës si një vend që është antare e aleancës globale kundër terrorizmit, ka dhënë një shembull jashtëzakonisht mirë për mbar botën, domethënë që ne nuk do të lejojmë në asnjë rrethon që qytetarët tonë të paraqesin rrezik për botën demokratike, që nesër të paraqesin rrezik që të kryejnë ndonjë sulm terrorist kudo në botë. Pra, ne jemi ata që do të përkujdesemi dhe do të rihabilitojmë viktimat. Në anën tjetër, çdo person të cilin kemi evidencë të cilët kanë qenë pjesë e këtyre luftimeve, organizatave terroriste, do të procedohet në organet e drejtësisë. Nuk ka amnesti për askën, nuk duhet krijohet përshtypja këtu sikur i kemi sjellë dhe do të amnestohen njerëz të cilët kanë qenë pjesë e këtyre organizatave terroriste. Në asnjë rrethon, gjithë ata njerëz të cilët kanë qenë pjesë e këtyre organizatave do dalin para drejtësisë. Po, zoti Tahiri, është përfolur që në këtë operacion keni pasur vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në çka konsiston kjo ndihmë dhe a do të vazhdojë kjo ndihmë edhe me tutje? I gjithë ky operacion ka ndodhur si rezultat që Republika Kosovës është pjesë e aleancës globale kundër terrorizmit, ku rol kyç padyshim dhe prirës kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kam thënë në preskonferencë, pa ndihmë dhe pa përkrahjen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të ishte i pamundur që të ndodhte një operacion i tillë. Sa i përket detajeve anës teknike se si ka ndodhur, cili ka qenë roli i tyre, angazhimi i tyre, normalisht sot nuk më takon me fol, sepse ne është një pjesë angazhimeve tona, kemi angazhime edhe në të ardhmen dhe në fundit nuk duhet ta rrezikojmë asnjë rrethon pozicionin asnjë qytetari që sot mundet me qenë vazhdojnë të jenë në ato zonat luftës dhe që normalisht përpjekjet e tyre janë ditore që t'ikin nga ato zona, të kthehen në Republikën e Kosovës, sepse atje është një tmerr i vërtet. Atje është një tmerr i vërtet ku çdo ditë ballafaqohen me vdekjen, çdo ditë mos të le që ballafaqohen me urinë, edhe me shumë mungesa tjera të nevoja ditore të një personi, mirë po ata çdo ditë jetën e tyre e kanë në rrezik gjatë qëndrimit në ato kampe. Po, zoti Tahiri, edhe një pyetje. A keni informata se a ka ende persona, a ka ende kosovarë që janë në Siri atje, pavarësisht janë pjesë e kampit ose ndoshta pjesë në një organizate terroriste, a keni informata se sa shumë i tyre dhe se apo bëhet përpjekje për kthimin e tyre në Kosovë? Normalisht kemi informata detajume për secilin person. Tash Republika Kosovës ka arrit me pas nga një profil institucionet, tona kanë arrit me pas profilin e secilit për punën e tij, atë angazhimin e tina, në bazë të informatave që kemi edhe nga partnerët tonë, miq tonë nga shtete tjera që janë pjesë e kësaj aleance globale kundër terrorizmit dhe si rezultat i ndjeshmërisë pra, edhe në fundit mos të rrezikojmë jetën askujt që ku ndodhet, në çfarë thonash ndodhen, ne nuk preferojmë të bëjmë publike as vendodhen e tyre atje, as të flasim për qoftë mosha, qoftë janë burra ose gra, sepse këto një pjesë e madhe këtyre dijen, mirë po normalisht çdo ditë punojmë që ata njerëz të cilët kanë kryer krime të dalin para drejtësisë, që kanë qenë pjesë e këtyre organizatave terroriste të dalin para drejtësisë, ndërsa viktimat, qofshin ato gra, qofshin ata fëmijë, të rehabilitohen. Megjithatë, zoti Tahiri, një numër për afërsisht se sa mund të jetë tashme i kosovarëve që kanë mbetur atje? Besoj që numrin e saktë do ta kemi ditën e vjem, sepse për një pjesë nuk e dim ende nëse janë gjallë apo kanë vdekur gjatë luftimeve në forma të ndryshme dhe besoj që gjatë 2 javëve në vazhdim do ta kemi pak a shumë një pasqyrë në bazë të informatave që do t'i kemi edhe nga aleatët tonë, nga shtetet tona aleate, të cilat kanë një prezencë shumë të madhe atje, do ta informojnë se saktësisht dyshimet që i kemi nëse janë të vërteta apo nëse ky numër që realisht mendojmë tani është i saktë apo ka ndonjë ndryshe. Zoti Tahiri, faleminderit shumë për kohën dhe për gjitha këto informata që i ndat për shikuesit e Klan Kosovës. Faleminderit për ju. Atëherë faleminderit gazetarit Halil Berisha dhe ministri i Drejtësisë Albelard Tahiri. Menjëherë zonja Bytyqi në një pyetje, si duket ju jeni avokate e njerëz prej atyre
reaguat me njëherë se interpretimi ka qenë ose shkari ose i gabuar. Çka në të vërtetë? Dje kemi qenë spoku nga sot që majtë seanca dëgjimore, ku ishin 10 të dëshuara, gra të kthyera nga Siria, të cilat kenë seancën dëgjimore në gjykatë, ishim dhe 10 avokate. Andaj pyetjen që ja bëri gazetari, ka thonë kushtet e mira njëra nga ato, unë hamenda mos ka ndodhur njëra nga klientët e kolegëve të mia, sepse unë dje kam pas një prononcim, kam qenë në studio të televizionit shtatë, njëkohësisht jam prononcu edhe për televizionet tjera, mirë po klientja të cilën e mbroj sipas detyrës zyrtare nuk është deklaruar se kanë qenë kushtet e mira, po deklarimi i saj ka qenë sepse unë kur e posh, më duke e dobët hallige si themi ne, me fëmijën prean edhe mu më kriju një trishtim edhe pyeta thash si ke mujt me përballuj, kishte 4 fëmijë, edhe njërin prej fëmijëve në karrocë, do të thonë ai pritte jashtë derisa kjo deklarohet, edhe pse këto unë në gjendje çfarë posh, me një fëmijë 2 vjet e gjysmë në prean, unë ja dhash preferencën time ligjore që të mbrohet në ishtje, për shkak të situatës çfarë ish, edhe një ndër pyetje natyrisht kisha kurrështi edhe pse jam avokate, më duhet ana vetëm profesionale, edhe e pyeta si ke mund, se kjo kishte shku me 3 fëmijë, në ndërkohë kishte lindë edhe një fëmijë atje me bashkëshortin, si ke mund, çfarë kanë qenë kushtet. Edhe ajo është ashtu e drojtur. Ta kina parasysh ishte një grup pa një ditë shkollë, mezi arriti policia që në deklaratën e saj ta shënonte me shkronja nga dardale emrin e saj. Edhe o thash unë si ke mund, thash, s'po muj me marrë me men, na veç vendin nëse ndrojmë, me shku me flajt dikun për një natë si na duket, thash a ishin kushtet shumë të merë, se na ishim ashtu të pregadituna. Me drojtë e tha, po jo, që të kuptim, e kjo jo të interpretohet se ishin kushtet e mira, në asë një mënyrë kushtet e mira, mandej, mënyra e veshjes ishte me sandale, mënyra e të ushqyrit dhe gjithë tjerat sot që i poshtë gjykat, tregonte se kanë qenë kushtet të vështira. Edhe gazetarët duhet të kenë vëmendjen, këtë rast mendoj këta gazetarët e ri vatën, sepse interpretimi është një shkencë në vete, sidomos në lëmin e drejtësisë, sepse na pikrisht për ata bëhem 3 organizma, gjyqtari, prokurori dhe avokati dhe lidhëm për një terminologji juridike aty, do me thonë gjitha ato shtytje i bojmë. Në këtë kuptim, nëse mu ka referu mu, mu të këtë gabu gazetari. Mirë, atëherë, me qemi të ju, pash që me që reagove gjatë kohës sa ishte intervista, filmisht do të nisë më njëherë, prokuria ka kërkuar arrest shtëpiak për gratë e këtyre nga Siria, gjykata ka vendosur ta aprovoj. Ta aprovoja kërkesën e arrest shtëpiak, edhe pse kërkesa e mbrojtëseve, ku kemi qenë na 10 femra avokate, gjitha ka qenë për shkak të rrethonave, sepse këto gra janë kthy pas 5 viteve. Edhe pas 5 viteve, imagjinoni, ato dje kanë shku janë sistemuese, sa di kontaktuar drejt për drejt te familja e bashkëshortëve, te familja vet, edhe mandej unë e pata shqetësimin ku e paraqita para gjyqtarit procedurës para prokës, sepse edhe unë veç sa i posh 10 dy fëmijë posh në gjendje jo të mirë shëndetësore. Mandej dispozitat ligjore parashojnë në moment kur shkelet masa arresti shtëpiak, automatikisht kthehen në masë të para burgut. Edhe pse për konform peshës e vepras penale dhe në praktikën gjyqësore që ka ndodhur të këto vepra penale, unë megjithatë falenderova në këtë rast prokurorën e prokurisë speciale, sepse është mjaft peshëron e veprës penale, kur e posh arresti shtëpiak është një masë favorizuese, sepse ato rrojnë shpejt, rrinë me fije dhe njëkohësisht çka do të ndodh të ardhmen, pavarësisht sa do zhvillohen hetimet, aty ne do t'ju llogaritet eventualisht gjithmonë gjithçka në masën e dënimit eventual, edhe pse pash ministrin aty përmendi cilat do t'jenë hapa tjerë, sigurisht hapa tjerë këta ende shtetit Kosovës, në këtë rast institucionet tona do t'ju duhen shumë informata për atje, nga se janë të ngarkuara këto gra me vepra shumë të rënda penale, me peshë të veprës penale që parashihet dënimi 10 deri 20 vjet. Prandaj duhet të ketë prova të sakta, orientuese, argumentuese që të ardhen të mirët një vendim për të. Provoni dhe ju me marrë prova, avokate? Gjithsesi unë vetë sot me njëherë paraqita, do me thonë në atë kërkesën time ligjore që s'paku ta kem një akt vendim për fillim të hetimit, sepse një na dhanë vetëm kërkesën për caktim të paraburgimit, mirë po prokuroria u arsyetu tha, do me thonë një pjesë e këtyre grave, dhe unë e kuptova gjatë seancës baton aty, që një pjesë e këtyre grave këtove që kishim pas, do me thonë hetimet e hapura. Në moment që
prokuria speciale ka kuptu se janë shkuar në zonat e luftës, veç kishte hapet ime. Mirë po janë limitet ligjore deri ku mund ta manirin në hetim, sidomos tash kjo është edhe shumë është po mirë për qytetarët e Kosovës, prej janari 2013, sepse nuk ka më pa fund edhe disave u arsyetu prokuroria se ju kanë pezullu hetimet për një kohë. Kështu që tash mande një pjesë e grave një ndërto ishte dhe klientja ime, ishte që ka shku në vitin 2014, ndërsa në anën tjetër në vitin 2015, nështë ta jeni ndjeni që ka hinë fuqi ligji për ndalimin e bashkimit të konflikteve të armatosur jashtë teritorit Kosovës, edhe më me thonë se kjo ligje dhe arriti efektin e vetë, ligji, bashkë me institucionet edhe me juve mediat. Kjo është sqarimi. Faleminderit shumë. Po them, zonja Bytyqi për arsye se unë dhe Fehmija jemi shok të studimeve. Po, sa do më riktheve para 30 viteve. Shok studimeve. Atëherë, Qendra Kosovare për studimet Sigurisë realisht është marrë gjatë kohë dhe ka trajtuar në thellësi këtë temë. Keni pas një studim me njëherë pasi ka nisur krimi i shtetit islamik, keni dalë me emra konkret, me një analizë, me ullumtim, dhe natyrisht fati njerezve të tokes e askujt, që i referohet edhe një titull i mirë i Fitonit, producentit e misionit, na kujton atë raportin e atëhershëm, atëherë Skender, ma thuj, sa kanë bet, që kanë ndodhë, edhe nga i raport deri me tash, si është situata e njerëzve të cilët kanë bërë luftë në tokën e askujt? Po, është vështirë me folë për statistika, sa kanë shku, sa janë rikëty, sa janë vramë edhe sa janë mendohet që janë prezent në vatrat e luftën në Siria në Irak. Dikon rreth 403 qytetarë besohet që kanë udhëtu në konfliktin e Sirisë të Irakut, prej tyre veç 250 janë luftarë të ujtë Imam, pjesa tjetër janë gra dhe fëmijë, qoftë fëmijë që kanë lindë atje, qoftë fëmijë që kanë udhëtu prej Kosovës, besohet që rreth 80 vramë që janë vranë në vatrat e luftës në Siri dhe në Irak, por nuk janë dhëna saktë, afërsisht gjithmonë po flasim, sepse nuk ka qasje as policia, as inteligjenca apo dikush tjetër me kuptues saktësisht se ç'a ndodh në luftën e Sirisë dhe të Irakut për momentin. Kaluan po më herët kanë qenë të kthyer dikon rreth 130-135 shtator, kryesisht kanë qenë luftarë të huaj, disa gra dhe fëmijë, ndërsa vala 2 dektimit është kjo që ndodhi kjo fundit që dikon rreth 103 ose 110 u kthyn, shumica janë gra dhe fëmijë, janë edhe 4 ish luftarë të huaj që kanë udhëtu qoftë vitin 2013-2014 tani rikthye, për të cilët janë procedura të rregullta, do të thotë sikur edhe për luftarët e huaj tjerë që janë rikthyer në Kosovë, do të thotë direkt shkojnë para burkim edhe vazhdon hetimi edhe procedura gjyqësore gjykohen edhe në fund edhe pritet që me u dënu. Ndërsa që është rast më interesant është kthimi i nivelit të madh të fëmijëve dhe të grave që nuk kanë ndodhur kaq mënyrë, do të thotë për tyre ishin pa prind realisht. Po, është ka që janë pa prind. Është shumë interesante që ka ndodhur mënyra e kthimit, do të thotë Kosova prapë është për herë të parë ka qenë në 2014 ku ja rrëson mbi 80 persona brenda muajit korrekt 2014 mbi 80 persona për për mbështetje pjesëmarrje apo rekrutim. Pak janë kritika atëherë për mënyrën se si janë arrestuar. Ka qenë shumë bombastike, mirë po ka pasur efektin e vet afat shkurt, jo afat gjatë. Ndërsa edhe ky është prapë Kosova, prapë një shembull që tregoj që përkundër që është një shtet i vogël me limite qoftë buxhetore, qoftë me limite të kapacitetit njerëzor më përballë me këtë fenomen, prapë e bëni një shembull, e mori vendim që nuk është vendim i mirë, por është vendim i përgjithshëm, është vendim shumë serioz, do thotë me i pranuar 110 qytetarë që kanë qenë pjesë e vatrat luftës së Sirisë të Irakut, me u pranuar edhe me i rikthy. Mirë po tash në rikthy, edhe sfida e rradhës është se çka do të ndodhë me këto familje. A mund të plotësoj? Nga ajo që i posh kishte vullnet që si më thanë ato bisedat e lira, më kthye edhe të tjerë, që është besoj lajmi i mirë për neve. Po pikërisht shumica e këtyre që janë rikthy tash për me muajt ton kanë qenë kompet e forcave demokratike të Sirisë, që kryesisht janë forcat kurde. Thotë qëllimi sidomos i grave fëmijëve ka ndoshta edhe për shkak se nuk kanë pas tjetër kund se kume, ndaj mas shkatrimit shtetit islamik, edhe nuk kanë pas gjithë se kume ndaj edhe kanë kërkuar me rikthy. Po ajo që është ndoshta tash më e rëndësishme
me u diskutu edhe me fokusuar cili është fati i fëmijëve dhe i grave që janë rikthyer në Kosovë. Sa për këtyne, ne kemi 104, ka gra që janë në Kosovë, që janë për Shqipërisë, ka që janë për Maqedonisë. Ka raste që kanë lindë fëmijë. Pas po a janë cilit shtetit dhe akojnë, a është detyre Kosovës apo detyre Shqipërisë me i marrë me kujdes për ta individ. Të me përcaktu shtetësia. Pjesa e dytë është sa familje Pse ka Maqedonisë dhe Shqipërisë në këtë kontingjent? Ka luftarët e huaj, na shtajun këtë kontingjent, por luftarët e huaj të Kosovës në momentin që ju ka vrarë burri, e ka martu, do thotë ndoshta një shqiptar tjetër. Për shembull kemi raste për Shqipërisë që janë ardhur, që është martuar një luftar tonë që janë martuar me gra për Shqipërisë dhe kanë fëmijë me ta. Do thotë, dashka ai takon Shqipërisë, ai takon Kosovës, me po kujdes për to. Normal për këto vendosin qoftë Ministria e Brendshme, Ministria e Jashtme, Ministria e Drejtesisë. Ose në bazë mbiemrat që u publikuan emrat e grave që vrejton si unë shumë interesant që kryesisht ke lidhje familjare në shumicën e grave që kanë udhëtu. Për shembull kim mbiemra 4 ose 5 mbiemra të njëjtë, Demall, Mullol, apo lloj mbiemra që thotë që familja ka qenë ose rrethi familjar ka qenë shumë i ndikuar, ka ndikuar për me u radikalizu, mirë po në kuadër mënyra qoftë kulturë, qoftë traditë, qoftë rrethit që jetojmë na, prapë se familja është mekanizmi më i mirë për reintegrim rehabilitimin e tyre. Ne duhet të kuptojmë se sa familjet janë gatshme me i pranu të fëmijë dhe këto gra. Edhe në jetën kohë prapë duhet me bëni vlerësim se sa i kanë aspektin. Po, një kronik që e patëm Skender sot, ata të cilët janë kthyer nuk dëshironin të deklaroshin me konstatimin se jemi të paragjykuar nga rrjethi social. Po, ka ndodhur dhe ka më ndodhur kjo. Do thotë, na duhet me kuptuar dhe komunitetin. Përgjithësi, normal që reagojnë, paragjykojnë mirë, po nuk mund ja ek frikën shumë lehtë komunitetit. Për një grup më të njerëzve që kanë udhëtuar në konfliktin Sirisë të reaguar që janë rikthyer. Pritet me u paragjyku, mirë po varet atë puna e shtetit, varet puna e medias se sa ne jemi në gjendje me bind komunitetin që njerëz që janë rikthyer nuk përfaqin rrezik për sigurinë qoftë nacionale, qoftë sigurinë e komunitetit përgjithësi. Mirë po për secilin individ, mënyra më e mirë e trajtimit për secilin individ, vetëm pas për gratë është mirë me kuptuar arsyet e shkumjes së arsyet e kthymit, që është shumë e vështirë me kuptuar pse janë kthyer. Mirë, kjo fotografi e tillë Skender, me siguri e shihni edhe në anën tjetër, është megjithatë e nxit një farë lloj paragjykimi. Po megjithatë e vërteta është kështu, nuk mund të themi asgjë më shumë. Mirë, atëherë para se të flasim me Imamin, për një studius filozofisë, për ata të cilët e njohin konceptin social të këtyre njerëzve, Ismail, desha të them, të bëj një pyetje, nëse dikur këta personi janë kthyer pavullnetshëm në një vend nga i cili janë larguar, në kërkim të shpërblimeve hyjnore dhe botës e përteme, si e formsojnë këtë pritje të nesërmen e tyre dhe sjelljen e tyre, për arsye se me kthehen nga një botë që shpirtin e kanë fal të botës përteme, kthehen në një botë reale, si realisht mund të akomodohen këta? Po, çma gjepsja ndodhë është shumë njerëzore me çdo mashtrim që paraprakisht i ka ndodhë, do të thotë persona ose në këtë rast tyre grupet që kanë pa të arsyeshme angazhimin e tyre në luftrat të huaja. Po ajo çka është e rëndësishme të cekët në këtë fenomen që ne pe trajtojmë është pas lufta faktikisht, dhe si çdo pas lufte dhe ndodhë dhe shembja e autoriteteve të ndryshme, duke lënë zbrastin e artikulimit e autoriteteve të reja faktikisht. Mos të harrojmë këtu pas luftës ka ndodhë një inxhiniering i tonë ideologjik që ka investu parë dhe ka investu ide për një interpretim të tillë çfarë ne sot po e trajtojmë si problematik edhe për vendin. Nëse e kujtojmë, do të thotë Islamin në mënyrën e tradicionale, nëse mund të themi kushtimisht, me premisa bile dhe iluministe, kujtojmë vëllezërit Frashëri dhe të tjerët, dhe interpretimin e teologëve shumë të mëdha Avicena, për shembull, që ka qenë një ndër teologë më të mëdhenj mendimtar që ka pas prirje shumë më të liberale, si më thonë, dhe kalimi nga ajo mendësi tek sot për shembull kemi raste të imamëve të ndryshëm
rasti I fundit ishte në Pemë duket, ku bëhet përkthimi, do të kalimi nga Vicenat të Sabi Kutub, që ka qenë I arrestuar edhe nga Egjipti sekular për radikalizëm, dhe shpërndahet libra falës. Do të është kalimin se si ka rrugtu ky fenomen dhe si inxhinjeringu ideologjik me prapavia politike e ka manipulu një strukturë të tonë që ka pas mangësi dhe munges identiteti, do të thotë, sepse ata njerëz janë të përpunueshëm në të gjitha rastet, sidomos në rastet e krizave kur pas luftës dhe e kanë përdorur për qëllime të ndryshme. Kjo është ai handikepi jonë si shoqëri që nuk e mri me trajtu pak ma sakt dhe ma dinjitetshëm, dhe kemi lanë që njerëz të ndryshëm të futën në këtë lloj rrugtimi për të bërë luftra të huaja faktikisht. Ismail Tasholli, edhe ministri dhe disa psikologë janë deklaruar deri tani në një farë mënyrë kërkojnë që këta të kthyer, duke përjashtuar fëmijët natyrisht, ti trajtojmë si viktima, e jo si pjesë e një konstrukti dogmatik që ka shkaktuar viktima. Akuzojmë ta bëjmë këtë kapërcim për arsye se e rrezikojmë që duke I mbyllur sytë të prodhojmë viktima në Kosovë. Po, faktikisht janë dy qasje edhe në sociologji se fenomenet të tilla të individëve dhe grupeve I trajtojnë si viktima të shoqërisë, do thotë, dhe ka pikpamje tjera që megjithatë individualizmin e vun në pikën kryesore të përgjegjësisë së çdo personi. Po megjithatë këta duhet të trajtohen si viktima, pasi që edhe kthimi I tyre ose vullnetarizmi për të kthyer është mëse I qartë. Në përjashtim të atyre që nuk janë penduar. Ata që nuk e kanë pendesën pjesë të tregimit të tyre, mendoj që duhet trajtohen si kriminal, pasi që edhe me ligjshmërinë tonë dhe kushtetutën tonë ashtu duhet trajtuar. Ajo çka është e rëndësishme është që për herë të parë ndoshta mas shumë kohe ndëgjojmë një lajm të mirë nga qeveria dhe Ministria e Drejtësisë, sepse nuk jemi mësuar të shpesh të dëgjojmë lajme të mira. Ka qenë kthimi, organizimi dhe koordinimi që ka qenë me pjesën demokratike të Sirisë dhe me Amerikën dhe me shtetin tonë, do të ka qenë një organizim I dinjitetshëm dhe kthimi I tyre tash është sfidë se si do të trajtohen më tej këta. Faleminderit. Atëherë, Imri desha nisem realisht ju si Imam kur shihni kaq shumë probleme me të cilat përballen këta persona dhe shoqëria pastaj dhe shihni punën që ka bërë Bashkia Islame e Kosovës, a mendoni që qoftë edhe pavetëdijshëm ose me shkujdesje në një mënyrë tjetër janë përgjegjës dhe ju si Imam sa keni përgjegjësinë këtë dhe sa mund nxjerrësh mësim nga gjithë ajo që kolegët e tu shpeshherë kanë dhënë ligjërata gati shtytse që njerëzit shkojnë atje. Por para së gjithash vetëm desha një përmirësim se ju më përmirësuat edhe pse unë mendoj që kam pas drejt, po megjithatë po e marr si tillë, ju ligjëroni ose jeni këshilltar edhe në burgjet e Kosovës si Imam, kuptohet, për të kujdesur për këta njerëz, spaku për t'i rehabilituar nga gjithë ajo dhunë, krim dhe po themi kështu çmenduri që ka ndodhur në territorin e Sirisë dhe Irakut. Fillimisht, do thon kjo çështja e Bashkisë Islame normalisht që dijen deklaratat herët që Bashkia Islame është deklaruar që mos shkohet në këto vatra të luftës, sepse e kanë vërtetuar me deklaratat e tyre zyrtare që janë shprehur përmes mediave se atje nuk është duke u bën një luftë në emër të asaj që na mëson Islami ose Kurani, por është një vllavrasje, e vllavrasjen e ndalon edhe Kurani. Prandaj konsiderojmë që ky rasti I fundit për cilën po flasim, fillimisht këta të kthyrit në Kosovë, ne vendim keqare për atë çfarë kanë mundur të përjetojnë atje, nga se edhe vetë si popull nuk është moti që kemi dalë nga lufta dhe kemi përjetuar edhe në kurën tonë, kështu që duhet mundohemi
gjithë zbashku, akterët edhe institucionet tona, edhe Bashkia Islame, edhe Ministritë Njerezve, por edhe shoqëria civile që të rehabilitojmë ata në vendin e tyre, ku janë kthye, dhe sigurisht që Bashkia Islame në këtë rast është në vijë me institucionet tona për ata fëmijë, sidomos me i reintegruar, me i shkolluar. A ka vështirësi për shembull me ata që bisedoni sidomos në Burgje? Pra një pjesë e tyre kanë refuzuar që edhe të komunikojnë, edhe të rehabilitohen, nëse mund ta quaj ashtu. Fillimisht edhe deklaratat ndoshta edhe të zyrtarëve, por edhe nëpër media nuk kanë qenë të kujdesshme mënyrën që kanë qas. Po lajm kemi dhënë, Imri. Ka qenë lajm, por e shprehja, sepse baton i nderuam neve se Imam, unë këtë rast me disa imam të përzgjedhur nga Bashkia Islame, e kemi kaluar në për disa trajnime edhe në vend, po kemi vizituar edhe shtete ndryshme të Evropës, edhe kemi pa qasjen e botës demokratike ndaj këtyre rasteve. Prandaj kemi shkuar atje për të marrur mësim, gjë që nuk është vepruar as për sa afërm i ngjajshëm në vendin tonë në Kosovë. Po e përmend vesh një rast që më ka ndonë në Londër sa ishëm një trajnim, atje ata personat që ishin përgjegjës për rehabilitimin e këtyre rasteve, na treguan se shteti i Britanisë ka një metodë na u duk shumë interesante. Imamët për shembull, hoxhallarët, që edhe atje janë për me i trajtu këto raste ose me i rehabilitue personat që kthehen prej vatrave të luftës. E kishin një mbështetje për shtetit, ose prej shërbimeve sekrete. E kanë marrë vesh që filoni është duke qëndruar ose duke u shoqëruar me filan organizatat terroriste. Por s'ka bo ende veprime terroriste, nuk e kanë marrë me njerën as në paraburgim, as në pyetje, po ja kanë dërguar jo policin, por policia kanë qenë përgjigje në bashkim, po ja kanë dërguar hoxhen. Edhe hoxha i kanë mua shtetin ka dërguar. Ti je i vëzhguar, je për cilën, je i shoqëruar me çdo organizat, këta bëjnë kështu. Nëse i bën pishman, pendohesh, as nuk do të ka policia, as nuk do të burgosësh, fillon jetën edhe e vazhdon në mënyrë të rregullt sipas ligjeve të vendit, sipas kulturës, civilizimit e kështu me radhë. Kështu që edhe neve duhet marrim mësim prej atij. Normalisht çasja në Burgun, unë jam në Burgun e Sigurisë Larte në Gërdos të Podujevës. Faktikisht në fillim pak ka qenë e vështirë çasja ndaj këtyre rasteve. Mos them që kanë qenë edhe përjashtues, sepse ata janë të lirë, a dëshirojnë me taku hoxhen, a dëshirojnë me taku psikologun, me u këshillue, janë të lirë. Por megjithatë çasja jonë ka bërë që ju kemi thonë fillimisht që na jemi hoxhallar veç për zgjedhën prej Bashkisë Islame. A je suksesshëm apo jo me ta? Deri më tani shumë mirë, sinqerisht. Një grup i vogël është ata që nuk pranojnë ende me u qas këshillave të hoxhës, një grup shumë i vogël, do thotë me përqindje mundi me marrë 3% prej të burgosëve sa janë në atë burg. Por fillimisht ju kam treguar që as nuk paguana prej shteti, as prej Bashkisë Islame. Por jam vetëm i përzgjedhur, është vullneti jam me ardh, me javë largu pak mërzin fillimisht, pastaj kush ka nevojë ndonjë këshill, dhe nuk ju shikoj me atë syrin e kriminalëve për krime ndryshme që në këto, ju shikoj me syrin e vllaut që kemi prej gjakut, edhe prej besimit, edhe prej hallit që në këto, sa do pak me javë lehtësue, edhe me të vërtetën kanë prit mirë, herën e parë pak kështu hutueshëm të më shikue, herën e dytë e tretën dhe pastaj me pije, me mohabet. Për ndryshe është duke shkuar në atë burg ku jam unë përgjegjës për me këshillue, për momentin është një atmosferë mirë. Mirë, faleminderit, kjo e interesante, po, do me pyeti Imamin. Në këtë kontest, po. Me sa jam unë ndjeni, po më intereson ma konfirmu jo. Këta personat që janë të dënuar, bila jo që ka qenë shkelje drejta vlerjut, ka qenë sepse fazën e timeve disa zhvillohet, këta i kanë qenë në Burgun e Sigurisë së Lartë. Ndërsa Burgu i Sigurisë së Lartë parashihet vetëm për ata personat të cilët janë të dënuar mbi 20 vjet. Që realisht është bërë një shkelje, po flasëm parim. Po më intereson, a ka dikun tjetër, ti sa i ndjeni se Imam, përveç të Burgut të Gërdofsit që pëqun, a ka dikun tjetër në Dubrava, apo në qendra tjera, në këtë drejtim, dhe më thonë të dënu për të vërë? Sigurisht për këtë informacion Skenderi është më kompetent, është më ndjeni, unë nuk jam ndjeni për burgje tjera se... Atë kompetencën teritoriale, i Podujevës... Absolutisht, nuk kam shkur asë njerë në burgje tjera.
Nëse Rezia jeni gati, ta ndëgjojmë deklaratën e Albert Berishës, i kthyer nga Siria, i dënuar me 3 vjet e gjysmë në Burg të dhëna në Info magazin në mars të vitit 2016. Regjia, nëse jeni gati, ta ndëgjojmë deklaratën e Albert Berishës. Jo, në fakt, nuk është se ndihem fajtor ose nuk është se kam frikë nga dikush për shkak se nuk i kam borxh asnjëriu dhe për këtë arsye ndihem i lirë për të folë dhe për t'tregu përvojën time. Ne kemi shkuar në Siri dhe tani kemi marrë etiketën terrorist pa të drejtë. Për arsye krejt humane, krejt njerëzore kanë vendosur me udhëtu në Siri. Religioni nuk munde me mohu që nuk është. Jam musliman, jam krenar për këtë që jam, edhe normalisht që pjesa e popullsisë atje i ka taku besimit që unë i takoj edhe kam ndjenjë një lloj afërsie më të madhe. Besoni që do t'i kisha ndihmuar edhe dikujt tjetër edhe nëse nuk do t'i përkiste besimit islam. Nuk kam qenë vullnetar i kryqit kuq që nga fëmijëria nëse nuk harrej. Po ashtu, nuk është se kam qenë ndikuar prej dikujt. Vendimin e kam marrë personalisht vetë me ndërgjegjet time të pastër. Nuk ka qenë arsyeja pse ne kemi dashur të t'ju bashkohemi ndonjë grupi ose organizate terroriste. Ne nuk kemi patur as idenë se cilat grupe terroriste veprojnë në Siri. Jam penduar për shkak të dy arsyeve. Arsyeja e parë është që nuk kam mësuar nuk pata mësua shumë sa duhet për luftën, për islamin, për gjësi. Arsyeja tjetër është që nuk i kam pyet as prindët e mi. Tani dikush mund të thotë se pse si ke pyet prind, po cili prind i thotë të fëmijët vetë shko dhe vdes diku. E di që rrezikoj deri 15 vite Burg, por edhe sikur më japin edhe 500 vjet Burg, asnjë njeri nuk mund të më detyrojë që ta pranoj diçka që s'kam bërë. Unë po t'ishte në fuqi ligji ta pranoni se jeni terrorist? Ta pranoj që kam marrë pjesë në organizata terroriste. Këtë s'do ta pranoj kur. Është interesant, Skender, në raportin tuaj të tetorit vitit të shkuar me titull Rrezikët e reja të ekstremizmit të dhunshëm, ju shkruani se ndër faktorët që e vonojnë kthimin e luftarëve të ISIS dhe familjeve të tyre janë besnikëria ndaj shtetit islamik dhe moslehimi i Turqisë ata të futen në territorin e saj. Pyetja është me që janë kthyer, apo ka bën Kosova që e pranon kthimin e këtyre njerëzve në vend? A ka rrezik nga ta? Pse është kjo bombë kurdisus, siç e quheni ju në raport, dhe sapo e ndëgjuat deklaratin e Albert Berishës, i cili mohon që ka qenë në një, edhe pse më duket është i dënuar me 3 vjet e gjysmë Burg, që është në diku në sfera komuniste, dhe e mohon që ka marrë pjesë dhe ka shku me vullnet, po mohon që ka marrë pjesë në një krim ose në një organizatë që ka bërë veprime kriminale. Po rikthimi i luftarëve të huaj është një numër shumë i madh që janë rikthy. Edhe të jem shumë sinqert, ata mund deklarojnë që janë penduar dhe mund deklarojnë që janë rikthy me dëshirë. Mirë, po kjo zakonisht duhet me vërtetuar në bazë sjelljes tyre që i deklarojnë për një kohë gjatë. Se nuk mundem me për të mirë qenë dikush që është rikthy në Kosovë ka deklaruar që është penduar dhe nuk ka dëshirë, nuk ka dashur me qenë pjesë e shtetit islamik, në kohë edhe momentin që rikthehet prapë sjelljet e tij na tregojnë një gjë të njëjtë. Ka raste që janë rikthy janë kundërshtim me ISIS-in, po nuk janë kundër ideologjisë, do thotë. Që është shumë probleme e determinu sakt se realisht ato që ato në është e vërtet. Kjo mund të vërtetuar në bazë sjelljes tyre apo në bazë informata që i kanë mekanizma të tjerë të sigurisë. Bombe kurdisur ose rreziku për luftarëve të huaj, rikthimi i tyre është ka rrezik. Ekziston një rrezik potencial për tyre. Sepse në rast të shqyrtojmë sulmet potenciale terroriste që janë parandaluar prej autoriteteve të sigurisë të Kosovë, dikon rreth janë 3 ose 4, prej një pjesë shumë të madhe njerëzve që janë arrestuar, dikon 4 ose 5 individë që janë arrestuar, janë ish luftarë të huaj që janë rikthyer në Kosovë, edhe që kanë tentuar me marrë pjesë, qoftë me organizu potencialisht ose me ndërmarrë aksione terroriste në Kosovë, qoftë me bë propagandë ose video propagandë për ISIS-in. Bomba kurdisur që folëm na është për njerëz ose individ që asnjëherë nuk kanë pas mundësinë me udhëtu në Siri në Irak, asnjëherë nuk kanë pas mundësinë me qenë fizikisht pjesë në organizata terroriste, mirë po ideologjikisht janë e përkrohen. Ka fenomene ose me terme ndryshme që i quajnë ujt vetmum, i quajnë simpatizues të ISIS-it, apo diçka tjetër, na i kemi quajtur simpatizues ose celula të fjetna që i quajnë përgjithësi, po kryesisht na kemi përkrah këto simpatizues, do thotë njerëz që e përkrojnë ideologjinë, njerëz që i qëndrojnë besnik,
qoftë shteti islamik, qoftë ideologjive njëjta të organizata ndryshme terroriste, mirë po e presin momentumin me reagu. Edhe kjo vërtetohet në fakte, në raste konkrete. Për shembull në rastet në Evropë. Kryesisht çdo i pesti sulm që është bërë në Evropë është bërë për luftarëve tuaj që janë rikthyer për Sirisë të Irakut, ndërsa katër sulme tjera janë bërë për individëve që asnjëherë nuk kanë votuar fizikisht në Siri edhe Irak. Ndërsa në rastin e Kosovës, për katër sulme 8 sulme që janë parandalu, prej 10-ra ndoshta 20 apo mbi 30 individ që janë arrestu ose dyshuar për gaditjen e këtyre sulmeve terroriste, vetëm 5 kanë qenë individ që kanë udhëtuar në Siri në Irak. Pjesa tjetër janë individ që asnjëherë fizikisht nuk kanë udhëtuar në luftat huaste. Asnjëherë nuk kanë qenë zyrtarisht anëtar të Shtetit Islamik, Al-Fatah al-Shamit apo në organizatë tjetër terroriste, mirë po ideologjikisht e kanë bërë. Edhe kjo ndëlidhet direkt me rrjedhjen e kërcënimeve rreziqe që ndodhin për ekstremizmin dhe terrorizmin, edhe ndrimi i strategjisë që kanë organizata terroriste në botë. Do thotë deri në 2015 ISIS ka pas një territor, ka kërkuar luftar të huaj, mirë po më vonë edhe e bën ndryshimin e strategjisë. Kështu që kërcënimet e reja ekzistojnë, do thotë edhe në kuadër edhe në bazë edhe ndryshimit të kërcënimeve rreziqe, ndryshimit trendit që ekziston kërcënime rreziqe për sigurinë edhe për terrorizmin qoftë Kosovë, qoftë në rajon, qoftë në botë, atëherë edhe vetë misionet e sigurisë edhe i adoptojnë qoftë politikat e tyre, i adoptojnë edhe mënyrat e aktivitetit për më ballafaqsu me një fenomen të tillë në përgjithësi. Atëherë desha të pyes konkretisht me faktin që keni kontaktuar me klientët tuaj, si është gjendja psikologjike e tyre, fëmijë, dhe a mund që ata t'jenë pjesë, apo a janë të afta t'jenë pjesë e konstruktit social të Kosovës, për arsye se konstrukti social mund t'i paragjykoj një rrëfim që e patëm në lajme, që ato janë të paragjykuar. Unë konsideroj që ato kanë me qenë të paragjykuar. Edhe për ty është kjo pyetje. Kanë me qenë të paragjykuar, mandej edhe gra tjera, e keni pa edhe prej mënyrës se si veshën me ato feregjet apo si quhen, edhe... A keni provuar a heqin dorë prej feregjet? Nuk ishte momenti me bisedu, po mënyra që shi vendosën edhe mandej edhe u dufte edhe atë identifikimin me bërë një police femër, zbashku me avokatën me i pa, do me thonë këtu kanë me u paragjyku nga rrethi, sepse shof edhe jashtë këtyre, po e marrë shembull, unë e kërkoj një punëtore që më duhet për kujdeset shtëpis, edhe ndodhin shpesh telefonata, thotë unë jam e mbulu me atë pengoj, më thotë, sepse do me thonë gjitha dyrt ju mbyllen në këtë kuptim. E leje mo me këto gratë, prandaj unë konsideroj se është një obligim siç i kanë pru deri këtu, i mbetet një obligim këtij shtetit Kosovës me u marrë me to, nuk ka bashkë thjesht. Imagjinoni gjithkush në vete, për shembull sot disa nga ato gra u deklaruan sepse disave ju kishin vdek burrat, klientja ime i ka mit burri ende në Siri, çka do të thonë me torti për një herë në këtë krizë ekonomike, sociale, 5 anëtar të familjes me fillu gjithçka nga e para. Dhe është sigurisht është sfidë edhe për ato familje. Çka më bëri për shtypje, më bëri të qesh, edhe pse unë kuptoj edhe këto sekuenca, është se më thanë na kanë dhënë kritika një telefon. Ajo me qarë, derisa unë e kuptoj që ato kanë për nevojë për çështjet më elementare, mendoj për mas pari për dhoma, që t'i kënë tyre. Imagjino si mund të akomodohet një familje pesantashe nëse kunati ose dikush, sepse tash ju kanë paraqit probleme edhe familjarëve që ju kanë vratje djemt apo vëllezrit. Kështu që unë besoj që në këtë drejtim, siç e dha sot shenjën e mirë, nëse më me thonë, si grua që u propozu dhe që në ka aprovue arresti shtëpiak, që në praktikën gjyqësore nuk ka ndodhur për këto vepra penale me u kërku kjo. Unë besoj që edhe në këtë drejtim dal nga dal shteti Kosovës e posh edhe Albelardin, edhe pse ke pak konfuz, sepse i quajti viktima, e tash edhe viktima dhe nanat aty në viktima sot me u dëshu për një vepra penale terrorizmit, sikur mund t'jenë, viktima dhe mund t'jenë. Po mirë, veç kur të thush viktima, mandej në avokate që të punë e kena, ka punë për një fjallë edhe kriminal që tojna deri në fund. viktima Kështu që besoj që në këtë drejtim i metet mjaft sfidë institucioneve të Kosovës, ti rehabilitojnë çdo pikpamje, ti ndihmojnë ekonomikisht, mandej këta trajtimi këtyre do të jetë model dhe inkurajim, që unë kam bindjen që dhe shumë persona kanë vullnet për më kthye dhe kjo është një shumë e mirë. Imam?
A mund jenë pjesë e konstruktit social Kosovës në të ardhmen, pra arsye se me gjitha ato që kanë përjetuar kanë një mungesë këtu? Po i të kthehemi historisë, për derisa si popull kemi ditë me i pritë edhe popull i tjerë me i strehu, për shembull hebrejnit kur bota donte t'i masakrante, neve i futëm gjirin ton të sigurisë dhe të paqes dhe të dashurisë, kështu që edhe këta janë pjesë e jone e popullit ton. Dikush është provuar me qëllim, dikush ndoshta nuk e ka menduar ashtu, sidomos fëmija janë të pafajshëm. Ata duhet mundohemi mos t'i paragjykojmë edhe populli, do thotë familjarë duhet mundohen që t'i rehabilitojnë dhe t'i risocializojnë ata në vendin tonë. Sigurisht që edhe një debat, me qenë se përmeni shumë shpejt Skenderi nderuar, çështja e bindjeve religjioze. Sigurisht që atje kanë pas mundësi me marrë tjera bindje religjioze më radikale. Kemi punë së bashku edhe mediat edhe institucionet përgjegjëse edhe Bashkia Islame edhe Ministritë përkatëse që të edukojmë dhe të këshillojmë që të kenë ato bindje religjioze konform edhe të ligjit Kosovës e të kushtetutës të Bashkisë Islame, por megjithatë duhet me dhënë një hapësirë konsideroj shumë sinqerisht, baton, debateve të shnosha me psikolog, me sociolog edhe me xhollar më shumë e kam fjalën për me prek këtë çështjen e bindjeve religjioze. Nuk e di që kjo studio ka qenë mbyllur, unë kam pas shumë debate. Jo që është mbyllur, por të gjitha trajtimet që i ka bë Qendra e Sigurisë kemi pas këtu dhe po kthehem te fundi. Ismail, risocializimi i këtyre njerëzve. Megjithatë ekzistojnë disa e para kategorizimi social i momentit është paragjykimi. Pastaj vjen një fazë tjetër që kemi të bëjmë me njerëz të cilët e kanë pas një mungesë të gjatë në Kosovë, nuk dihet ose kanë harruar si jetohet, si janë familja. Dhe zakonisht këtu janë momente edhe prekse edhe të rënda, edhe mund t'i vendos ata në anën tjetër të ballafaqimit. Përfundimisht ne duhet të trajtojmë ata me doza të humanizmit, faktikisht me një njerëzillëk, sepse ata janë viktima të interpretimeve shumë radikale që kanë ndodhur këtu në Kosovë. Më herët ju e përmend bomba e Kurdisën, që e tha sakt edhe në aspektin e statistikave, që çdo i pestë më duket e tha që është kthy ka qenë potencialisht terrorist prapë në Evropë. Do të thotë ai është rreziku, po bombën e Kurdisur unë e shoh faktikisht te degenerimi i interpretimit të Islamit brenda Bashkisë Islame dhe brenda disa imamëve që marrin faktikisht dhe poste zyrtare karshi Bashkisë Islame, sepse bomba e Kurdisur janë ata. Se mos harrojmë se terrorizmi fillon me gjuhë. Dhe nëse dëgjojmë interpretimet e tyre radikale, që janë jashtë kontekstit shqiptar totalisht, do të tendenca e tyre e imponimit të një sistemi vleror, kulturor, që s'ka të bëjë asgjë me traditën dhe me kulturën tonë, do të ata janë bomba e Kurdisur. Mos të harrojmë Siria gjeografikisht është shumë e lartë, po na ka bë temë e ngjitur për trupi dhe 10 vitet e fundit, ose këto vitet e fundit, dhe nuk ka mundësi tjetër të shpjegimit përveç se ajo nxënja me atë temë është bukfalisht ideologjike dhe ndikuar për interpretimeve radikale, se s'na lidh asgjë tjetër. Sidomos kur kemi parasysh kontekstet e kloklavitur atje që janë kontekste shumë komplekse, politike që nuk dihet se kush për çka po lufton faktikisht, se janë shumë grupe, do thotë dhe gatishmëria jonë në pjesëmarrje aty në luftë është si rezultat i interpretimeve që kanë ndodhur brenda Kosovës. Do thotë ajo është bomba që ne duhet të merremi me të. Deshta me shtu diçka baton. Vetëm shkurt se nuk është veç deshta me thonë që nuk është e rastishme edhe lufta në Siri dhe bashkangjitja e shumë njerëzve nga gjitha anët e botës. Me qenë se edhe përpara ka pas në vende islame luft, ka pas në Afganistan, ka pas edhe në Irak më herët, ka pas edhe në Libi, po megjithatë dihet që është zgjedhur me qëllim formimi në thojza e shtetit islamik në tokën e Sirisë, me qenë se atë ndryshe përjetojnë atë tokë njerëzit muslimanët. Kështu që edhe neve duhet kemi kujdes normalisht me këtë lloj të radikalizimit, por megjithatë është një pjesë e imamëve që
edhe jenë disiplinu për i bashkisë islame, por edhe ta shetutje do të kene më shumë kujdes, sepse... Po me gjithatë heqen, me gjithatë ose të largohen... Edhe shumë shtete kanë... jenë përfshin mënyra ndryshme gjatë këtij konflikti, por megjithatë shpresojmë që dalin faqe bardhë me këta që jenë kthyer. Shumë e çuditshme disproporcioni e marrjes tonë me Sirinë në kohë krize, me të atyre në marrjen me neve në kohë krize tonë. Do të thotë ky disproporcion është amoral këtu në vetvete. Gjithsesi, po konteksti komplet ndryshe. Po, konteksti ka ndryshe, po e kam fjalën e krizës. Kur ne kemi pas krizat e janë zoma pak me neve. Pse na duhet të nxinemi me të më shumë tash? Mirë, ky ishte fundi. Ky ishte fundi, faleminderit shumë, ne shijova shumë debatin, natyrisht se tema është e dhimbshme, po mbi dhimbjen edhe mund ta ndërtojmë një kontekst social i cili realisht i ndihmon edhe njerëzve edhe shoqërisë tonë. Mirupafshim.